Çfarë shpërblimi ka muezini i cili e tret ezanin? Muezini që e tret ezanin ka shpërblim të madh, ditën e kiametit do të jetë më i dalluar ndër njerëz, siç ka përmendur profeti alayhi salatu selam. Dhe shpërblimi tjetër është pejgamberi sa më thotë e ka garantuar xhenetin ai muezin i cili tret ezanin 12 vite.